Përshëndetje, mirë se vini në konferencën e të premtes me gazetarët. Filmojeni pak. Ju lutem mos harroni. Pra, kjo nuk mund të them se është një dhuratë për Edi Ramën, sepse ky është një simbol i mençurisë, i diturisë dhe i vendimit, jo në shekuj, por në mijëvjeçar. Dhe vendosa ta sjell këtu, para mediave dhe para publikut shqiptar, se çfarë varfërie dhe shkretëtie kulturore ka njeriu që e citon, që e quan Sali Berishën çdo ditë me emrin e simbolit më të arrirë të dijes, mençurisë dhe vendimit, të Greqisë së lashtë, të Romës së lashtë. Athina dhe Minerva, dy perëndeshat e njohura, njëra e grekëve, perëndesh e mençurisë, e diturisë, dhe Minerva e romakëve, e njëjtë, të dyja ato nuk zgjodhen asnjë shpend tjetër si simbol të fuqisë tyre mendore, por zgjodhen pikërisht bufin, që u bë një personazh i dashur për të gjithë njerëzit e civilizuar. Dhe Edi Rama mendon se mund të më fyej mua duke më quajtur buf. Ignoranza non est argumentum, thot latini. Ignoranca nuk është argument. Me kaq e mbyllim këtë pjesë të të konferencë për shtyp. Shqipëria madhështore është Shqipëria e cila shkon si zonjë e vërtet drejt bashkimit evropian. Një Shqipëri madhështore drejt bashkimit evropian është Shqipëria në të cilën qytetarët e saj kanë të garantuara liritë dhe drejtat themelore të tyre. Shqipëria në të cilën shteti ligjor i barazisë para ligjit dhe ku asnjëri s'është mbi ligjin, Shqipëria në të cilën të drejtat dhe liritë e individit respektohen në të gjitha rrethanat dhe në të gjitha rastet, dhe janë moto e pandryshueshme e qeverisë. Shqipëria madhështore është Shqipëria e garës së barabartë në të gjitha fushat. Unë dje isha në takim me bizneset dhe ju e ndoqët. Ata shprehen një problem në pamje të parë burokratik, por e vërteta është shumë thelbësor për këtë sistem.
ata thanë se ne si grupe interesi s'na përfill kush. Kjo është e vërtet. Ju keni konstatuar. Por pse ndodh kjo? Kjo ndodh se grupet e interesit janë zëvendësuar me grupet e interesave familjare. Pra nuk ka më interesa grupesh, ka interesa familjesh. Familjesh. Nuk mund të flasin, si që shifni ju, pronarët e bregut, sepse Edi Rama do të glabroj 224.000 metrë tokë. E tha në një fjallë ai që djerë sot për këtë vjedhje të madhe që u dokumentua, as një fjallë. E ndëgjuat ju që heshti? Nuk dha as një shpjegim. As një. Por të gjitha ato falsifikime që u denoncuan dje këtu. Pra, është Shqipëria në të cilën qytetarët nuk plaçkiten, nuk grabiten, në të cilën interesat e tyre nuk rëmbehen nga interesat familjare. Pasuritë publike nuk shpërndahen tek familjarët dhe prestonomet e qeveritarëve. Nuk përfundojnë në kontot offshore. Nuk konvertohen në saraje të Suvelit me park 8.300 metër katror. Jo. Shqipëria zonjë shkon drejt Bashkimit Evropian me një shpërndarje të drejtë dhe të ndershme të buxhetit. Jo si një Shqipëri ku rroga më e lartë është më e madhe se 10 rroga mesatare. Nuk është vend demokratik. Ky është vend tipik autokratik. Ndaj dhe ne, si që keni pa, kemi përparësuar në mënyrë absolute zbatimin e ligjit dhe shtetit ligjor, luftën me zero tolerancë ndaj krimit dhe korrupsionit, ngushtimin sa më të shpejt hendekut të madh, friksues, midis atyre që kanë dhe atyre që s'kanë në Shqipëri, midis rroglarëve dhe rrogullëve. Unë kam kuptuar se nuk është realizuar akoma. Pasojat pozitive të vendimit të kalimit tek rroga mesatare 1.200 euro. Kalimi me rrogën mesatare 1.200 euro përbën një ngarritje më të mëdha të rrogave. Kalimi në rrogën minimale në 500 euro, edhe kjo, pra këta në hapa gjigande drejt ngushtimit të ati hendeku të tmerrshëm që krijoi me rroga kjo qeveri. Shqipëria madhështore është Shqipëria që ecën drejt Bashkimit Evropian e sigurt, me realizimin e standardeve të vendeve anëtare. Dhe ato realizohen me një Shqipëri prodhuese, Made in Albania. A e dini ju që Shqipëria ka humbur nga vit në vit gjatë kësaj periudhe pozicionin e saj në rajon për prodhimin në raport me prodhimin mesatar të Bashkimit Evropian. Pra, në qoftë se ka qenë vendi, ka patur Bosnjën mbrapa, tani Bosnja ka dalë para për prodhimin. Shqipëria prodhon
ka si prodhim mesatar 34% të prodhimit mesatar të Bashkimit Evropian. Pra, çfarë do thot kjo? Kjo do thot që Shqipëria po largohet, jo po afrohet siç mashtron Edi Rama me një pasaport të prodhuar nga qeveria me pashme. Ajo është shumë e mirë ajo pasaport. Ajo për kohën ishte ndër më modernet. Po nuk të çon ajo. Ajo ishte një kusht shumë i rëndësishëm për të marrë vizat. Po nuk mjafton ajo për shku në Europë. Me shkollaj të dalësh të mashtrosh qytetarët. Tu thuash se ja, shifeni këtë pasaport. Shifeni këtë pasaport. Po kush të pranon në Europë me rrogat ndër më të ulta në planet? Kush të pranon në Europë me këtë pabarazitë të mërshme? Askush nuk të pranon në Europë në këtë mënyrë. Ndaj dhe Made in Albania, rritja shpejt e prodhimit të vendit, është rruga drejt Europës. Është rruga drejt Europës. Shndërimi i Shqipërisë në një epicentër të fuqishme të prodhimit të energjisë është projekti që çel dyert e Europës, që bën Shqipërinë vend të rëndësishëm në fushën e energjisë, që tërheq investitorët më të mëdhenj të fushës së energjisë. Pra, a mund të jetë një letër? Pyeteni bufin e minervës në inteligencë artificiale, çfarë do u thotë? Jo do u thotë. S'ndodh kur pa këto. Me një pasaport nuk shkon dot atje. Pra, e nxjerr gënjeshtar 100% e Edi Rama. Unë ndala te kjo çështje se drejtimi europian, vokacioni europian i Partisë Demokratike Perëndimore është tashmë vokacioni kryesor i saj i faktuar në akte madhore në procesin e integrimit nga antarësimin në Këshillin e Europës, në antarësimin në NATO, në heqjen e vizave, në marrjen e rekomandimit për statusin e vendit kandidat nga Komisioni Evropian. Të gjitha këto janë një trashëgimi që shërbejnë thjesht për dëshmuar seriozitetin tonë në rrugën e integrimit. Po ato që kemi arritur nuk mjaftojnë. Duhen pra arritje tjera të mëdha, të cilat ne kemi premtuar shqiptarëve. Nga paketa e dhimbshurisë tek Shqipëria epiqendrës e teknologjisë së lartë, rruga më dijitoze, më e sigurt që Shqipëria të bëhet një vend dijitoz antar i Bashkimit Evropian. Faleminderit. Kalojmë te pyetjet. Nga BC News, shojmë një fasad të re këtu në sallën e konferencave. A është dhe ky slogani i Partisë Demokratike për fushatën e zgjedhjeve? Të nderuar miq, nuk ka dhuratë më të madhe se sa kjo. Në të gjitha librat përshkruhet si më i miri, si i pari, dhe kur fati, që është sa hyjnor dhe toksor, i ra Partisë Demokratike,
të ketë këtë numër, entuziazmi i demokratëve dhe mbështetësve të Partisë Demokratike, por në tërësi shqiptarëve, ishte dhe është jashtëzakonisht i madh. Pra, ata që votojnë për Partinë Demokratike dhe Aleancën Shqipëria Madhështore, votojnë njëshin. De facto janë njësha. Janë njësha. Nuk mohohet kjo. Dhe t'jesh njësh është të përkasës njëshave, është një nder, është një privilegj, është një detyrë të qëndrosh në lartësinë e tij. Po, kjo do jetë. E gjithë, por nuk po ndalem tek flamur, që i ka bukurinë e tij mahnitëse. Logoja, pra çdo gjë, siç e shihni, është logoja e betejës, logoja me të cilën demokratët shkojnë drejt fitores së 11 majit. Pyetje tjerë? Berisha, në datën 29 dhe datën 30 ju keni një ftesë nga PPE-ja. Do e pranoni këtë ftesë, pra do të merrni pjesë pra 29 dhe 30 prill, duke qenë se është edhe kulmi i fushatës për zgjedhjet parlamentare të datës 11 maj? Është kongresi i Partisë Popullore ku marrin pjesë 13 kryeministra dhe gjithë kryetarët dhe ku unë jam dhe do mbaj një fjalë, më shpërcaktuar koha, më zhdon koha të mbaj dhe unë fjalën time dhe do shkoj. Do shkoj, domethënë, përpiqem ta ekonomizoj kohën në mënyrën më racionale, është e drejta që thoni ju, po ajo është një ngjarje shumë e madhe për në jetën e Partisë Popullore dhe Partisë Demokratike si antare asociuar që është e kësaj organizate, jam i nderuar që do shkoj dhe do të paraqes Shqipërinë të vërtetat siç i ka Shqipëria. Dhe ju them unë ju që kjo paraqitje të vërtetave të Shqipërisë do ndihmoj Shqipërinë dhe shqiptarët. Do ndihmoj shumë Shqipërinë dhe shqiptarët. Zoti Berisha, Isa Mizyra nga Ora News. Bufin që keni marrë sot në tavolinë, a është një strategji për t'ia djegur zotit Rama të gjithë komunikimin publik dhe më tani, pasi ka prej muaj që del e përdor bufin, ka marrë dhe zoti Rama buf në zyrën e kryeministrit. Pra a ishte kjo qëllimi i kësaj lëvizje tuaj sot? Jo, më po. Kur e shef trokullisë tjetri, edhe mund ta lësh trokullisë gjerë në fund, po edhe mund t'ja ndalish diku rrugën që të mos përfundoj fare në humner. Dhe unë ja paraqita për t'i thënë, ke një deficit kulturor të tmerrshëm dhe kundërshtarin po e bën simbol të mençurisë, diturisë dhe të vendimit, po nuk është kjo detyra jote të lavdosh kundërshtarin. Kjo është e gjithçka. Zoti Berisha, Osman Stafa, News 24. Në datën 8 prill, Parlamenti Evropian do të organizojë një seancë dëgjimore për zgjedhjet e 11 majit. Çfarë shqetësimesh do të çojë Partia Demokratike në këtë mbledhje? Së pari, unë do shpreh mirënjohje të thellë ndaj drejtuesve të Komisionit Jashtëm të Parlamentit Evropian, deputetëve dhe drejtuesve të Parlamentit Evropian për këtë vendim i jashtëzakonisht rëndësishëm.
hearingu në praktikën e atij parlamenti përbën ngjarjen më madhore që mund t'i përkushtohet një çështje apo një vendi. Në historinë e hearingut, që janë të rralla, është bërë një hearing për Shqipërinë në vitin 2002, hearingu i parë është bërë për Ahmet Masudin, komandantin legjendar të Afganistanit, i dyti për Sali Berishën, dhe ky i treti po bëhet për zgjedhjet. Atëherë për zgjedhjet, i dyti për zgjedhjet dhe i treti për zgjedhjet. Një nder shumë të veçantë, një mirënjohje shumë të veçantë të atyre që kanë rënë dakord. Sigurisht ne nga kjo seancë dhe ky hearing presim dhe jemi të sigurt se Parlamenti Evropian do të qëndrojë fuqishëm për standardet ndërkombëtare të zgjedhjeve në Shqipëri dhe zbatimin e tyre. Por kjo është një ngjarje shumë e veçantë, të themi, shumë e veçantë. Shumë e veçantë vetvete si hearing, po kaq e veçantë për kohën që mbahet. Po kaq e veçantë është, seanca thash, është ngjarja më madhore që mund t'i kushtohet një çështje nga Parlamenti Evropian. Por këtu është edhe hearingu, edhe koha e zgjedhur për hearing. Është një mbështetje, do të thosha unë, e madhe e shqiptarëve për votën e lirë. Është një mbështetje shumë e çmuar që shqiptarët të votojnë të lirë. Sigurisht ne informojmë parlamentarët për të gjitha zhvillimet antiligjore, për gjitha shkeljet e të mërshme madhore që ndodhin këtu me kodin zgjedhor. Për të gjithë aktivizimin e bandave, për shembull, në Shkodër, unë nuk e thash kot që deputet e Partisë Socialiste janë deputet e Dobraçit. Faktikisht, koordinatorët Partisë Socialiste në Shkodër janë Enver Bajri dhe Ilir Bajri me 2-3 tjera aty. Edhe banda e Plum Gjoks edhe të tjera, udhëzimet dhe mjetet e shantazhit dhe të blerjes i marrin tashmë në Dobraç. Ne po i ndjekim. Dhe unë garantoj këta kriminal të elektoral se kur nuk do të ndahemi pa bërë ligjin për këto krimet shëmtuara që marrin përsipër. Për të mbrojtur krimet e tyre, marrin përsipër krimet tjera. Kjo ndodh në Elbasan. Suel Proda, haptas, bën ligjin. Në për Elbasan, Gjojan Kërkim, po unë i them ati, dhe u them dhe atyre që bashkëpunojnë me te. Koha po urshet dhe toka po urshet dhe në kam, po krimi elektoral s'do amnistohet kur. Dhe mos mendoj
bën llogaritmë nga, ne nuk jemi ata që si Edi Rama u themi hani kokën njëri tjetrit, jo, ne jemi kundër vrasjeve, por në mënyrë absolute, dënimet më të rënda do u rezervohen secilit edhe ata që bashkëpunojnë me ta. I tillë është dhe ky, Poja, i Durrësit, me Altin Hajron. A e dini që Altin Hajron është i lirë, qarkullon kudo, mund të shkoni të pini kafe me të. Poja po e po. Pra, këto të gjitha ne i dërgojmë. Dhe do dërgohen. Do bëhen çështje madhe ndërkombëtare. Se këthen janë po bëhen krahu i armatosur elektoral i Edi Ramës. Me firmën e Altin Dumanit. Me firmën e Altin Dumanit. Po, kur unë denoncoja amnistinë e krimit elektoral, unë këto kisha parasysh. Prandaj dhe ne sigurisht që do informojmë edhe Parlamentin Evropian, do informojmë edhe Kongresin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, do informojmë qeveritë e vendeve mike kudo. Iku koha kur kontrollonte Edi Rama informacionet. Mori fund ajo kohë. Mori fund. Kështu që unë kam vetëm mirënjohje dhe ne do informojmë me gjithë mundësitë tona antarët e Parlamentit Evropian, të AFET-it, të Komisionit Jashtëm, por do përpiqemi të informojmë edhe antarët e Komisionit Jashtëm të Kongresit Shteteve të Bashkuara dhe administratën aktuale. Dhe pyetja e dytë, zoti Berisha, lidhet me shëndetësinë. Në fakt, ka disa ditë që qytetarë, por edhe mjek, po deklarojnë se në onkologji ka nisur përsëri mungesa e medikamenteve kimio, pra medikamentet jetë shpëtuese për ata të cilët luftojnë me kancerin. Zoti Berisha, pse Partia Demokratike, edhe pse këto lajme bëhen publike, nuk reagon dhe nuk bën presion ndaj qeverisë në mënyrë, sepse ju e keni bërë premtim elektoral, por kanceri nuk është se pret zgjedhja apo tendera që bëhen. E drejtë është kërkesa, vërejtja jote. Partia duhet të reagojë dhe do reagojë. Ka reaguar her mas here, por duhet të reagojë më shumë, jam dakord. Por një gjë themi ne. Në mënyrë absolute, ky problem merr përgjigje përfundimtare pas 11 majit. Sepse me këta është e pa shpresë korrigjimi, Osman. Nuk ka janë tani shpesh ndodh që njerëzit thonë, po ja, mos se të gjitha nuk i ka Edi Rama këto, i kanë ata për rreth, i kanë ata për rreth. Po Edi Rama e din se një smur me kancer s'mund të rri kur pa ilaç. E di se çdo thot të lësh pa ilaç të smur me kancer. Ta znam se nuk ka gisht në ato vjedhje. Po atër si e toleron? Si e pranon ai një gjë të tillë? Si e ka shpirtaj të blej një vazo 4-5 milion në bord kryeministrisë dhe mos i çojë ato ilaçe për të smurt në spitalin onkologjik? Si mund të të hap një shishe 36.000 euro dhe të mos e lënë atë për kurrën e këtyre smurve? Këto janë krime, këto futen në krime kundër njerëzimit. Këto futen në krime kundër njerëzimit se janë të qarta që ti i lën pa i privon nga ajo që kanë. Edhe kjo është korrupsioni. Këto edhe Beqja, edhe Manastirliu, këto kanë vjedh gjithçka në bashkë me Ramën ose në mbrojtjen e tij. Po si mundet një kryeministër kur ndigjon, siç është rasti që keni paraqitur, që është pa ilaç,
po detyra e tij më e parë është të çojë të marrë atë ilaç kudo që ndodhet në botë ta sjellë me urgjencë. Ta sjellë me urgjencë për smurin, amto. Po nuk ka shpirt. Ç'më duhet çka, tani të them vërtetën. Ky njeri nga arsye komplekse ka krijuar një shpërfillje absolute për njerëzit. Unë e them, ja, ky është një rast shumë bukur që kujtove. Po e përsëris dhe e them me vetes, si ka mundësi ky në 8 miliard euro buxhet të lej vetëm 16 milion për pensionistët. Po ku shkon? Çfarë thot mendja aty? Ti si konsideron ata, ti shumëzon me zero ata. Edhe kjo e smur, se ekziston ky smur për te. Po një smur, ai duhet të falënderoj ty për njoftimin që jep. Edhe ai duhet të urdhëroj sjelljen brenda 24 orëve të ilaçit. Po nuk e bën, nuk ka shpirt. Po këto punë 11 maj marrin përgjigjen përfundimtare. Faleminderit. E filmuat. Bravo. Edhe ky është me mërmer Athine. Është me mërmer të famshëm. He's a great one.